pun ka kjo? Ç'pun ka kjo gjykat me një opinionist, një gazetar që shkruan në vitin 2023? Çfarë mendon? Po tani sipas faktet, çfarë di? Sipas gjykatës, zoti Nikola ndjes që ju ndërpreva, ai është arrestuar në 31 korrik me pretendimin se ka intimiduar dëshmitarët në procesin kundër drejtuesve të UÇK-s për krim me lufte duke i publikuar emrat e tyre. Dhe unë do doja një koment edhe nga ju edhe nga babai zotit Goxhaj, nga zoti Dilaver, sepse dritani faktikisht ka edhe ka reaguar në intervista në media, edhe ka reaguar në rrjetet sociale duke folur për një sër emrash, por pse ka vendosur ta bëj këtë? Shkurt në lidhje me pyetjen tuaj. Po. Dritani ka shkruar artikullin 19 UÇK-ja dhe dhomat speciale. Në datën 1-2 janar të këtij viti që ne jemi. Kjo është publikuar tek Kosova, pra me emër me mbi emër, unë Dritan Goxhaj, jam opinionist i këtij opinioni. Dhe në 13 shkurt është prerë flet arresti. Nuk është prerë tani. Që në 13 shkurt? 13 shkurt. Dhe pasaj ka vazhduar kalvari procedurave të deri sa në 26-6, ministri jon i drejtësis i ka hapur rrugë ndimin së ndërsjet juridike. Dhe në 27 është shprehur gjykata e Tiranës me vendimin për masën shtrënguese arrest në burg, monta mos i pas vendimit të gjykatës së së vetme të Hagës.